E policia ka quar 16 deputetë opozitës dhe kure bashkjaku në kavajës, nërkoj që uh, duke undarë rrët e reagimet e sotme, deputetet opozitës e kanë cilësuar këtë përndjek e politike, por si pas tyre, asë burgu nuk isë mbraps nga kërkesat e tyre legjitime, po bëjnë nërkoj dhe informimin e publikut në atë të qëfar uh, ka ndodhur. Uh, qëfar është kjo situatë uh, si pas jush? Në një demokraci komptare nëmkupto konceptin që shteti, parlamenti, institucionit policia i shërbërën bashkarisht qdo bashkombasi nga veriju në juk, demokrat apo socialist, katolik apo ortodoks, qdo shqiptari në i demokraci funksionale, qeveria e dirama do të mblil të aktorët politik për të thënë, hej, kemi një shpërthim të krimit, hajde të bashkëpunojmë, qëfar do të bëjmë? Kjo është për të mirë në Shqipërisë. Dhe në një autokraci, qëfar ndohë, e poshë represion i kujtë i atyre që thonë vërtetën. Që kjo nuk ndohë, kjo dialog për Shqipëri nuk ndohë, sepse qeveria është e kapur peng nga interesa kriminale korruptive. Dhe protesta jone djeshme për gjithu e ta që në ndjekim, ta rikujtojme, ta rikujtojme, ishte pikërisht për këtë mesaj, për t'i thënë fund, bo, një herë për gjithmonë të ndajmë krimin nga poshteti. Për i vitit 2013, e Rama, në një aljansë i morale, të palogjikshme, antikontare, të palishme, futi krimin në parlament me qëllim përfituar zjedet. Ajo që ndohë ishte fuqizimi i tyre, kanabizimi, kokainizimi, nëse më ta që e pëshu, dhe mm -hmm. sot jemi në atentate, në vrasin, në një lavatrice të paraspist në dërkomtarë që nga Bolivia, nuk ka lën shtet të Amerikës Latine, pa u infektuar nga krimin dërkomtar shqiptar. E pra në këtë realitet, protestat kishtë e pikështë të qëvim. Të këthejn, Shqiprin Shqiptarve, mm -hmm. t'i këthejmë Shqiprin Demokracis, të të institucionet, parlamentin, por dhe policin nga kapja e narkomenve të veshur me pushtet. Dhe dirama të shardon, në dhëm pra që të adresoj pikërisht krimin, që po i gjyrizon ekonomin, po i shpokuon vëndit, po i fret konkurence e lirë, meret me ata që kërkojmë ta luftojnë atë, që do thotë rama shpalme të. Rama është bashkëpunëtor. Rama është bashkë shkelës i parimëve që e mbajnë bashkë një komunitet komtarë. Demokracia. Pamjet janë të të mërshme, absolutisht. Uh, protesta kështë e vetëm një qëvim për të sjevur bon sensin, për të sjevur dialogur, për të sjevur një qeveri teknike e cila je papsirë gjdo shqiptari për të votuar në një mënyrë të lirë. Dhe vota qëfar është është mundësia që në të kundur të nedhunës Pra në përmjet përfajsimit, në përmjet gares elektorale, qëtëtarë qëtëtarë të shkute mm -hmm. një herë mirë nga kjo përmarje krimi. Ka që tjeshtë, është jemi tani nuk ka, ka, ka prej u fundin, gjdo gjë, e dirama nuk mund të të shirohet nga kjo përmarje. Qëtëtarë duhet a kuptojnë, kjo vanë arrestimesh, e cila në fakt nuk e dopson, për kundra zi e leqtimon, e forcon opozitën më te, dëshmon se dirama përfundimisht nuk mund të shkutet dot nga pengmarrës të tij. Pengmarrës të cilët janë nëpërmjet tenderave, por dhe nëpërmjet Skyencross, nëpërmjet Jurgës Çyrbjes, nëpërmjet Po se Skyencross kri... kri na lidh në një mënyrë ose në një tjetër edhe me situatën në në Shkodër, uh, kur kemi parasysh si, edhe edhe atë çfarë çfarë zbardhë deri tani, ëh. Në 14 maj pse pse krimi i organizuar e ndje vetën ka që të paprejkë në shkodër, sepse në 14 mëtë mos arrojmë, ajo skenë e të mërshë me makinat blinduara, që e njëra pas tjetërës për të intimiduar, për të friksuar, për të tjetërsuar, për të gjëbërë demokracin bashkjake, qytetin, kulturën e shkodërës. Ja pra, se si, në këtë frymë paprejkë shmërije, këto banda, tani vrasin dhe bëjnë atentate, vendosin gjobat, godasin politikanë, godasin zemrën e qytetarisë shkodranë. Kjo duhet të marë fundë. Shqipëria ka nevoj për një qeveri teknike, gjdo ditë skandalin bunon skandalin, kapja bëhet dhe më e thellë, autokracia dhe më e të meshme. Ndaj e ripërsërisë, Se kemi pasur kalimtarë sotë,